A ka mundësi viso pak majt dhe për fund të falim namaz? Vëllezër dhe motra, fillimisht të gjithë. Është një mbështetje e jashtëzakonshme për familjen Kelmendi, për Jetonin edhe familjen e tij, prandaj Jeton, Besart dhe gjithë tjerë familjarë, duhet ta gjeni forcën tu e kërku ndihmën dhe mbështetjen e të Madhit Zot Fuqiplotë. Unë ja ka dorëzu shpirtin Zotit e marrin gradën e dëshmorit, shehidit. Prandaj për familjen Kelmendi le të jetë një ngushllim. Vllaun e tyre po e përcjellin te Zoti i Madhrishëm shehid. Sikur dhimbja t'ishte. E ky vlla i joni po shkon te Zoti i Madhrishëm me shpirt të bardhë te i Madhi Zot, prandaj shpirti i tij i bardhë u qetësua. Ndihmën e Allahut dhe gjithë këta vëllezër dhe motra me lutjet e tyre janë me ju. Qoftë i xhennetit. Tani po fillojmë me namazin e xhenazës.